Atër të pranishëm, mirë se keni ardhë në këtë konferencë për lancimin e fushatës për komunikim të MSA-së. Pa humbur shumë kohë, dy çështje teknike, në kanalin numër 2 keni përkthimin në gjuhën shqipe edhe gjuhën angleze, kurse në kanalin numër 1 keni përkthimin në gjuhën serbe dhe gjuhën angleze. Pa humbur shumë kohë, fjalën për ja përcjelli Ministrës së Integrimit Evropian, zonës Mimoza Ahmetaj. Faleminderit. Faleminderit për fjalën. Të nderuara zonja dhe zotri, është momenti kur gati një vjet pas hyrjes në fuqi të marrëveshjes për stabilizim dhe asocim dhe pas fillimit të implementimit të saj në shtetin ton dhe pas hulumtimeve të vëra në opinionin publik se sa është përkraja e popullit ton për antarësimin e Kosovës në BE, është vërtetuar se mbi 93% të popullatës ton janë për antarësimit. Por kur janë pyetur se sa din ata për MSA-n, i cili është dokumenti i parë bazë i cili i hap rrugë Kosovës drejt antarësimit në BE, si dhe e trason të them në një formë rrugën tonë drejt BE-s, është kontrata e parë formale që ne kemi nënshkruar me BE-n, njohuritë e opinionit publik për marrëveshjen për stabilizim dhe asocim kanë qenë të them modeste, në mënyrë që MSA-n ta nxjerrim nga letra dhe ta ofrojmë sa më afër tek qytetarët jon, tek jeta, tek përditshmëria me të cilën ata jetojnë, në vazhdën e njëmori të them fushatave që janë bërë si në nivel lokal, komunal, ashtu edhe në nivele tjera të institucioneve tona, kemi vendosur që në bashkëveprim me UNDP-n ta lansojmë edhe këtë fushat e cila besoj do të jetë edhe më e qartë dhe do të jetë më e afërt se cilat janë benefitet dhe cilat janë dobit që qytetarët tanë do t'i kenë nga marrëveshja për stabilizim asocim. Kjo nuk është fushata e fundit, ne me fushatat e tilla do të vazhdojmë edhe më tutje në mënyrë që të jemi sa më afër, ashtu siç avansojmë në implementimin e marrëveshjes për stabilizim asocim, ashtu edhe do të trajtohen dhe do të shtjellohen temat tjera të cilat do ta prekin jetën e qytetarëve tanë për çdo ditë. Edhe vetëm harrova të them, ta falenderoj, lutem UNDP-n për ndihmën në këtë fushat, sikurse edhe për ndihmën deri tani. Atëherë fjalën japim zonjës Apostolova. Thank you very much, Chair, dear Minister, Mr. Russell, colleagues, media. I very much welcome the awareness campaign for the Stabilization and Association Agreement, trying to make it tangible for the citizens of Kosovo. The EU is the main partner of Kosovo. It is the largest investor, trade partner and donor. Half of all assistance to Kosovo comes from the EU, totaling for more than 3 billion euros since 1999, having created thousands of new jobs and contributed to improving the lives of Kosovo citizens. As the Minister already mentioned, the SAA is an important milestone for Kosovo for many reasons. The agreement provides concrete instruments to further improve the economy, create jobs, fight corruption, strengthen democracy and rule of law, and increase political and institutional stability in Kosovo society. It is up to Kosovo to make it work for its citizens. The more Kosovo implements the SAA, the closer their standards will be to those of the EU member states, and more Kosovo will benefit. The Stabilization and Association Agreement is a process that everyone in Kosovo should be fully committed and engaged if the agreement is properly implemented. It means that many issues that are so important for citizens, businesses, students, your children,
or your grandparents will be addressed and many reforms will take place. I would like to give you now several examples. With the signature of the SAA, Kosovo has committed to liberalization and expansion of trade with all EU member states. For Kosovo businesses, that means EU market of 500 million consumers is finally open for them to export their products. With the SAA, the Kosovo authorities committed to gradual alignment with the whole body of the EU laws and standards. This will create new impetus for the economy in attracting investments and increasing the quality of local products. This will also translate into more and better paid jobs for your youth. Kosovo has committed to undertake strong measures and align its economic policies with the EU acquis that are at the heart of EU's single market, such as competition, state aid, or intellectual property rights. For your writers, publishers, musicians, artists, it will mean that they will be able to bear the fruit of their work without having to worry that their works will be sold or distributed illegally. For businesses, it will mean that there will be sufficient safeguards in place to ensure open and competitive market. Public procurement procedures will be transparent and award merit-based. It will not be allowed anymore that the state threats favored one company or another, as state aid will be also regulated in line with EU policies which are very strict in this regard. Of course, there are certain responsibilities for all those who will benefit from the Stabilization and Association Agreement. For example, to export your products or services, you need to meet certain quality standards. And your companies and businesses have to be competitive, as not only you will have access to the EU market, but EU companies as well will have almost unlimited access to your market. It is imperative to provide investors in Kosovo's economy, businesses and infrastructure adequate protection from the corrosive elements of corruption. Too often we hear that European investors turn away frustrated because their efforts to invest have been unresolved. The rule of law is at the core of the SAA, and we know that this represents one of the greatest challenges for Kosovo, with a number of recurring issues, such as questions concerning the independence of judiciary, corruption and organized crime, expropriation of property and the lack of transparency of certain economic and regulatory decision-making processes. These problems, if not addressed properly and with full engagement of all institutions, civil society and businesses, will hamper efforts to bring Kosovo closer to the EU and undermine the opportunities for Kosovo to benefit from the SAA. Ultimately, it is the role of the government and Kosovo authorities, as the signatories to this agreement, to take the lead and ensure that all the obligations deriving from the SAA are fulfilled. It will be a very difficult exercise, but a very rewarding one. On the way, many problems and challenges will have to be addressed. This will be translated into a better quality of life for Kosovo citizens. I want to conclude by thanking UNDP and Ministry of European Integration for this initiative. It is important to raise awareness and translate the benefits of the Stabilization Association Agreement to all citizens. Thank you. Faleminderit ambasadorës Apostolova. Atëherë fjalën ja përcjelli zotit Russell. Zoti Russell, floor is yours. I'm very pleased to be here with you today, jointly with the European Union and the Ministry of European Integration to launch the multimedia and outreach campaign on the Stabilization and Association Agreement. You may be wondering why UNDP, why are we here? We're here because throughout the region, UNDP over many, many years has been committed to the enlargement of the European family. And this has been a huge priority for us, not just here in Kosovo, but in the Western Balkans, and also with respect to all of the newer EU accession states. Most recently, we are in the process of
ending our mission in Croatia after having worked side by side with the Croatian government to support capacity and institutional development for the accession process. For us, there's nothing more important than this in the Western Balkans. In fact, last year when we launched our new programming framework, we aligned it very closely to the EU accession agenda. For us, it's very important to support this very positive vision of the future and to help, together with our partners, to build a Kosovo that is one of prosperity, of inclusion, of rule of law, where all Kosovars can see a future for themselves, to live productive and happy lives, and not to want to leave. And we feel that it's critically important to work side by side with our partners towards this very, very important common goal. And right now the challenge is SAA implementation. Over many years we've worked with funding from the Norwegian government, together with the government of Croatia, to provide high-level expertise and direct experience in the negotiation of the SAA and other aspects of the EU accession process. We will continue this work, but so far we've worked with a number of central institutions, with over 20 municipalities, many Kosovar businesses as well, to raise awareness about the requirements and opportunities related to EU integration. We've worked on legislation, comparative analysis, helping to start to harmonize the legislative agenda with the acquis communautaire, and also how to restructure and reorganize working processes to better implement and coordinate the national program for implementation of the Stabilization and Association Agreement. We hope to continue this support in the future. This is one example of that support, where we have agreed to partner on the implementation of this research analysis, leading to a public awareness campaign on the SAA. Now, why is this important? It is essential to involve citizens and civil society and all of the actors in Kosovar society to understand the importance of this process. It's really important today, and it's really important in the future as well, because it's not always going to be easy, and maybe it's not even considered to be that easy right now. But throughout this process, engagement and understanding of society is incredibly important. And so when the going gets rough, it will be particularly important for Kosovars to understand the importance of this process, to maintain momentum, to not lose faith in the process, to continue to support the process, because they understand where it will lead eventually, which is a better life for all Kosovars. So as we will hear, the campaign covers all of Kosovo, aims to contribute to overall European integration by increasing public understanding of the various rights, obligations, and opportunities stemming from the process. This is so important to us as UNDP that even though, as compared to our partners, the European Union, we are certainly not a donor. We are a modest technical organization that is here to support our Kosovar partners in this process. But we felt it was so important as an organization that UNDP has committed its own funds to co-finance, and in a very exceptional way has awarded resources to Kosovo directly for this project in a way that it does not normally do. So again, it's my honor to congratulate all of those who have been involved in getting us this far in the process so that we can officially launch this important campaign. And I look forward to also assessing and evaluating its impact on promoting and engaging all stakeholders on the SAA process. Thank you very much. Faleminderit zoti Rosov edhe për këtë fjalim të mirë, po dhe gjithashtu i falenderoj për interesimin edhe dëshirën e juaj që keni pas për të qenë pjesë e këtij projekti.
Siç u tham më herët, ky është një projekt I bashkëfinancuar ndërmjet Ministrisë së Integrimit Evropian dhe UNDP-s në Kosovë, ndërsa unë do t'ju jap pak disa informata të përgjithshme apo teknike rreth fushatës. Do të thotë kjo është një fushatë e cila do të zgjas rreth 5 javë, ku gjatë kësaj periudhe do të shihni disa videoklipe. Njërin prej tyre do ta shohim sot, kurse tjerat do të jesin si surprizë gjatë javën në vazhdim ku do t'i shihni edhe ju. Do të jenë disa broshura, të cilin një prej tyre e kam edhe unë këtu. What is the SA, po thotë që në gjuhën angleze, po e keni edhe në gjuhën shqipe dhe në gjuhën serbe në tavolinat aty afër. Gjithsesi do të jenë disa billboarde, edhe radio mesazhe të cilat do transmetohen nëpër të gjithë territorin e Kosovës. Qëllimi I kësaj fushate në këtë mënyrë është bërë që të inicohet debati dhe të rritet interesimi për qytetarët për të ditur pak më shumë për procesin e stabilizimit asociimit, gjithsesi në vazhdimsi jemi duke azhurnu mënyrat tona të komunikimit si webfaqen, rrjetet sociale, kemi organizuar në vazhdimsi debate, po edhe do të organizojmë debate në ardhmen në për gjithë territorin e Kosovës, si në për komuna ku do të kemi sesione informative me palë të ndryshme, me sektor të cilët ndikohen drejt për drejt si të biznesit, prodhimtarisë e tjera. Mirë, po kjo është veç në vazhdim të aktiviteteve, pasi që MSA-ja do të jetë me neve për një kohë të gjatë dhe gjatë gjithë implementimit të MSA-s ne do të vazhdojmë ta komunikojmë si zhvillimet të cilat ndodhin, si temat që vinë në një fazë të caktuar, kurse në kohën e tashme ne vetëm se jemi fokusuar në 5 çështje të cilat do të kenë ndikim më të përgjithshëm për qytetarët tonë, për studentët, për sektorin e biznesit, sundimin e ligjit e tjera, kurse pa humbur shumë kohë, ne do të transmetojmë një prej videoklipeve, I cili do të transmetojmë një ndër videoklipet I cili ka me qenë videoklipi I parë dhe radio mesazh pas asajna, ndërsa të tjerat, siç u tham, do t'i transmetojmë ndërkohë. Pas asaj atë shkojmë me pyetje nëse keni diçka për doni dini për detaj. Faleminderit shumë. Sa herë keni pyet veten, çka do me thonë që kjo MSA-ja? Për shembull, vena e marrume prej Luksemburgut, Kosovës, ta shitet në BE pa dogan të eksportit. Po, veç Rushi është Hamburg. E për dritonin do me thonë, mas me nje sa njerëz e kanë vozit një kertë për ta. Kerët e reja, mas I po importohen pa dogan, munden me kushtu ma lirë se këto të përdorta. Kush po thot? MSA-ja. Hej, nuk jam për ty, jam për Holan. Pak me dasht, ju shesi mjedra 500 milion evropianve. Ali ćemo baš mas pornicave. A šta za tebe znači SSP? Za više informacija posjetite web stranicu Ministarstva. SSP, naš ugovor za budućnost. Sa herë keni pyet veten, çka do me thonë që kjo MSA-ja? Për shembull, vena e marrume prej Luksemburgut, Kosovës, ta shitet në BE pa dogan të eksportit. Po, veç Rushi është Hamburg. E për dritonin do me thonë, mas me nje sa njerëz e kanë vozit një kertë për ta. Kerët e reja, mas I po importohen pa dogan, munden me kushtu ma lirë se këto të përdorta. Kush po thot? MSA-ja. Hej, nuk jam për ty, jam për Holan. Pak me dasht, ju shesi mjedra 500 milion evropianve. Ali ćemo baš mas pornicave. E çka do me thonë për ty MSA-ja? Vizitoni webfaqen e ministrisë për të mësuar më shumë. MSA, kontrata jonë për të ardhmen. Sa herë keni pyet veten, çka Shpresoj që ju pëlqej videoklipi I parë. Është vetëm videoklipi I parë I cili e fillon fushatën. Ky ka më na përcjell gjatë 5 javëve duke ju bashkangjitur edhe videoklipe tjera.
Atëherë nëse keni pyetje, lutem, veç urdhëni. A ka një mikrofon? Ju përshëndes, me të vërtet zonën Mimoza, Ministrën për Integrime, zonën Apostolova, përfaqësuesin e BE-s dhe zotërinë ruse. Me të vërtet kjo është një shpalosje shumë e mirë e MSA-s. Të vëdësojmë edhe ne se me të vërtet MSA-ja është një marrëveshje kontraktuale në mes Bashkimit Evropian dhe Kosovës. Është marrëveshja por e nënshkruar dhe është një histori për Kosovën. Është mas marrëveshjes së CEFTA-s dhe marrëveshjeve tjera, kjo është një marrëveshje pej 2 milionëve, domethënë në 500 milion tregu i Kosovës, kjo është një treg shumë dhe ne duhet të kemi mallra të standardizuara, mallra cilësore për Bashkimin Evropian. E ndëgjova zonën Apostolova me vëmendje dhe mirë është lëvizja e lirë tregtisë e mallrave që është në Kosovë, por lëvizja e lirë e njerëzve është problem për Kosovën, edhe për kosovarët. Se ne kena hinë treg të liberalizuar në 500 milion, por fizikisht njerëzit nuk mund të lëvizin lirë. Është marrëveshja, është neni 20 ku thotë aty marrëveshja e lirë e mallrave, por marrëveshja e lirë e njerëzve ende nuk është. Dhe këtu ne duhet të punojmë mjaft, duhet të vëdësojmë mjaft, duhet të kontribuojmë mjaft dhe me ndihmën e Bashkimit Evropian, edhe ky duhet na ndihmojë neve për sa më shpejt në liberalizimin e vizave. E mos të qesin kritere 2 fishta, 3 fishta, se edhe ne jemi shteti më izoluar në botë, nuk e meriton ky popull kaq i mrekullueshëm, sta studenta dhe ky zhvillim ekonomik të jetë izoluar, të jetë getoizuar dhe prandaj kisha një lutje pej zonës Apostolova se kjo ka mundësinë ta përcjell në Bruksel, në qendrën ku dohet edhe drejtësia, se ne nuk jemi bashkë të lonë pas dora ashtu, dhe sa më por edhe ne ta gëzojmë liberalizimin dhe barabar me lëvizjen e lirë të mallrave të him se ne kemë nevojë për shumë fusha. Kemë nevojë për energji, ku energjia është një ndër fushat më ndihshme. Kemë edhe fusha tjera, administrata publike, mjedisi, të gjitha porët, prokurimi publik që besa është shumë një pikë, edhe shumë pika tjera, prandaj kisha me bo edhe një apel zonës Apostola dhe tash zonës Mimoza të cekun sa më shpesh në Bruksel dhe Brukselit të ketë pak sytë për neve sa më por liberalizimin e vizave. Ju faleminderit. Mundësisht i majmë pyetje të shkurta dhe të koncentrohemi te fushata antar. Do you want to take this answer or? Të marrim edhe pyetje tjera pra nëse kem, atëherë edhe ju përgjigjemi të gjitha një nga një. Përshëndetje, Uran Hoxha, koaditore. Sot do patë një takim për MSA me ministrat në raport. Është bo një vjetë për kur është në shumë marrëveshja. Cili o rezultati, a ka një rezultat, a kanë matë se sa ka evolu gjatë këti viti, sa është në shumë marrëveshja. Lumëturie Beka, Kosova Info. Zëra Ministre, sa i përket sundimit ligjit, të gjitha ligjet në Kosovë janë në përputhje me aki komuniter, po ato nuk janë zbatueshme dhe nuk po implementohen sa duhet. Çka do të ndërmerrni ju gjatë kësaj fushate për vetëdijsimin e institucioneve se ato janë kompetente për sundimin e ligjit dhe implementimin e ligjeve që dalin nga pakoja e aki komuniter. Faleminderit. Kemi tjetër pyetje? Njëra atër po fillojmë me të parën. Po nisi me implementimin e MSA-s për gazetarin nga koha editorit që pyti, ne sot e patëm edhe në kuvent, si që përmendet çështjen e MSA-s, implementimit dhe zbatimit të saj, ku qëndron, pati edhe mjaft pyetje dhe të interesuar nga vetë deputet dhe nga komisioni për MSA-n vetë. T'ju them që ne jemi duke përcjell është ende një vjet jo i plot prej kur MSA-ja ka hyrë në fuqi, jemi munduar ta përcjellim në hap se ku qëndrojmë me implementimin e saj. Nga informata që ne deri tani jemi në rregull me planin e zbatimit me gjithat. Qeveria e Kosovës në ditët në vijim do ta përcjell për të aprovuar programin për zbatimin e MSA-s, që do të jetë mekanizëm i cili në detale do ta shef se ku qëndrojmë dhe sa kemi arrit ta implementojmë. Domethënë është një mekanizëm i cili e vërteton saktësinë e implementimit të planit dhe të programit të MSA-s.
Kjo është e para në lidhje me pyetjen për punën e ligjeve që ju i përmendet, ligjet të cilat janë në harmoni me akij komuniter, është e vërtetë që ne kemi ligje mjaft të mira, ligje të cilat janë duke u munduar që ta përmirësojnë jetën e qytetarëve tanë, që t'i luftojmë dukuritë të cilat nuk janë të favorshme për neve, megjithatë nuk mund të themi që jemi mjaftueshëm të kënaqur me ato që çdo herë ka nevojë dhe ka hapësirë të mjaftueshme për tu përmirësu, për tu avansu dhe për tu për tu përmirësu jeta e qytetarëve tanë. Hapi i parë është implementimi, hapi i parë është aprovimi i ligjeve, por edhe implementimi duhet jetë hap pasues i cili e përcjell në secilin hap. Çështja e liberalizimit të vizave është e rëndësishme veçantë për të gjithë qytetarët tanë, por nuk duhet harruar se MSA-ja si MSA është një proces i cili do ta trason rrugën e Kosovës drejt integrimit në BE, ndërkaq që lëvizja e lirë, çështja e liberalizimit të vizave është një proces tjetër, po aq i rëndësishëm, por është një proces i ndarë në krahasim me lëvizje, në krahasim me MSA-n. Ne nëpërmjet MSA-s do ta përgatisim shtetin ton për antarësim, për të qenë shtet i barabartë, sikurse edhe shtetet tjera në Unionin Evropian, dhe proces i cili prek të gjitha segmentet, të gjitha porret e shtetit tonë dhe qytetarëve. Po mundohemi krejt çka është e mundur që të bëjmë që ta arrijmë liberalizimin e vizave. Siç e dini, ne kemi ende një kriter të paplotësuar. Në momentin që plotësohet ai kriter, atëherë do të procedojmë më tutje në bashkëveprim me institucionet e BE-s. Thank you. I would like to compliment as well the answer of the Minister of European Integration. I'm quite aware that visa liberalization is the issue which is now in the spotlight of every Kosovo citizen, and I can reassure you that you have the full understanding from Brussels on that. Unfortunately, the visa liberalization is not a political process. It is a process which has a lot of technical criteria which have to be fulfilled. These technical criteria have been negotiated between the government of Kosovo and European institutions, and it has been signed on both sides. So both sides have agreed what are the conditionalities to be fulfilled. For the time being, you have fulfilled nearly all conditionalities, and two are remaining. One of them is the demarcation vote into the Assembly on the borderline with Montenegro. The second one, conditionality, is a good track record on fight against corruption and organized crime, where your government is making a lot of efforts and the process is moving. Nevertheless, this process has to be maintained. When the Commission decides that you have reached really a level where these two benchmarks are already fulfilled, it will propose to the Member States in the Council to accept the visa-free regime for Kosovo citizens. So I can only call on the politicians in this country to be extremely responsible and to deal as soon as possible, especially with the border demarcation vote, because the vote is yes or no, so it is an issue which can be resolved very fast. While the fight against corruption is a process, we are supporting you very much in that. We have rule of law teams which are working with the Ministry of Interior, with the Ministry of Justice, and again, I would like to commend that you are doing really good progress there. So this process has to be maintained. Let me just make a small clarification that the Stabilization and Association Agreement is a document which comprises of something like 600 pages. So in order to help the implementation of this very important, as you said, milestone into the relationship between Europe and Kosovo, Europe has proposed a tool, and this is the European Reform Agenda. So these are several priorities, something like 2022, which are the most important priorities for the implementation of the SAA, which will bring immediately some change into the life of people. So now, of course, the government, especially the Ministry of European Integration, are fulfilling the criteria on the SAA and the implementing criteria, but they're as well concentrated very much on ERA, because ERA is the first tool, so to say, for the implementation of this complicated contract.
Nevertheless, let me underline as well that it is very much beneficial for Kosovo. It is extremely beneficial for 2 million, as you said, Kosovars, compared to the enormous European market which will be open for you. Thank you. Faleminderit të gjithëve. Nëse nuk keni pyetje tjetër, atëherë me kaq po e mbyllim. Shpresoj në suksesin e kësaj fushate dhe shpresoj që në të ardhmen shihemi për fushata tjera. Faleminderit.